Përshëndetje, sot unë do të trajtoj temat metodat dhe punën e gjeografit. Metodat dhe mjetet e gjeografit. Gjeografia është shkenca që synon të gjejë mënyrat e përmirësimit të jetës së njerëzve, pa shkaktuar dëmtimin e elementeve të natyrës. Në ditët e sotme, studime gjeografike kanë rëndësi të veçantë për zgjidhjen e problemeve për shkallë lokale, rajonale, globale, si për shembull bashkëpunimi dhe paqja ndërmjet popujve, zhvillimi i ekonomisë, rritja e shkëmbimeve tregtare e kulturore, mbrojtja e mjedisit e të tjerë. Shkencëtarët përdorin metoda dhe mjete të shumta për realizimin e kërkimeve të tyre, duke filluar nga vëzhgimet e drejtë për drejta të dukurive e deri te përdorimi i teknologjive të përparuara. Punët e gjeografi. Gjeografia është një shkencë me lëndë teorike dhe praktike. Fushat ku mund të punojë një specialist në lëndën e gjeografisë janë të shumta, si për shembull mësues, hartograf, hartues të dhënash, ekonomist, gjeograf dhe bibliotekar. Mësuesi është një nga njerëzit më të respektuar në shoqëri. Në rast të parë, ata të gjeografisë na ndihmojnë dhe na edukojnë që ta mbajmë mend adeun ton të shtrenjtë. Hartograf mund të jetë edhe një gjeograf që kërkohet më tepër në institucionet shtetërore, si për shembull bashkia e të tjerë. Analist të dhënash është specialist që interpreton fotografitë ajrore dhe analizon pamjet satelitore. Analistët janë të kërkuar më shumë në qendrat e GIS, bujqësi, gjeologji e të tjerë.